Polakët po e ndihmojnë Kosovën në fushën e auditimit. Për një projekt që Bashkimi Evropian po e financon 700.000 euro, zyra auditimit në Varshavë do të ndajë përvojat me kosovarët. Kjo po shihet si mundësi e mirë për marrjen e mësimit nga evropianët. Shkëmbimi profesional i përvojave të auditorëve tonë me auditorëve evropian na siguron neve që ne jemi kompetent dhe jemi të barabart në dijen, në ndikimin që kemi, në interes të publikut dhe kjo për neve është shumë rëndësishme. Projekti tashmë ka nisur dhe pritet të gjejë zbatim brenda 18 muajsh, për çka në zyrën e auditimit të Polonisë po thonë se do të ndihmojnë në integrimin e Kosovës. Ne do ta dërgojmë këtë projekt tek ekspertët më të mirë në Poloni, gjithashtu do t'ju ftojmë në Poloni të shihni se si ne punojmë, po ashtu zotohemi se do ta bëjmë më të mirën që të ju japim mbështetje në sektorët ku ju keni zbrastira. Bashkimi Evropian po krenohet se ka ndikuar për të mirë në sektorin e mbikëqyrjes financiare, mirë po si pas tyre është nevojshme ndihme edhe edhe tani. Cilësia e ajrit është problemi madh në Kosovë, lista e barneve esenciale është qyrtimi i politikave të papunësis si dhe menagjimi i granteve të bujqësis, prandaj besojmë se ky projekt do të ndikoj në përmirësimin e auditimit të këtyre institucioneve. Në realizimin e këtij projekti, përveç polakëve do të marrin pjesë edhe auditorë nga Kroacia, Çekia, Letonia, Lituania dhe Portugalia.